Ja ku jemi direkt nga Italia në studion e programit e Diela Shqiptare në Ka Një Mesazh Për Ty. Ju kishte marrë malli? Në të thënë drejtën, Për Shqipërinë. në Shqipëri vim... Jo për mua, për Shqipërinë. Ne vim shumë shpesh. Okej. A vini shpesh? Po. Unë pak dhe vi shpesh. Pse, me që rast? Ka vim në pak, përke jam prindërit, kam pas prindërit. Tash babaj se kam më, kam vetëm nënën dhe kështu që visa më shpesh. Ndërkohë edhe bashkëshortja ka patur një mungesë. Kështu është jeta. Kjo është jeta. Po kush ju ka ftuar sot? Se ju këtu keni dhe njerëz të tjerë apo jo? Po tjetër që kemi. Cila është familja juaj? Ma konfiguroni pak, ju lutem. Tani, familja jemi ne edhe 2 vajza. Po, jo, po flas pak më i gjerë. A ju keni 2 goca, si kanë emrat? Albisa dhe Anita. Sa vjeç janë? Janë 33 edhe 27. Oj, pas keni të mëdhaj, se duke një çift i ri. Faleminderit. Vajzat jetojnë me ju? Tani, ato janë të martuara, të dyja. Njëra martuar, tjetra e fejuar. I vjen keq babit kur ikin gocat? Patjetër. Ma. Reagoj edhe mami shumë. Po, okej, kthehemi te kush ju ka ftuar sot. Nuk e di. Nuk e di. Nuk dim të një përgjigje me dhënë kështu. Nga cili qytet jeni ju? Ne me origjinë jemi nga një fshat shumë i bukur që është plazh Spilleja ose Grethi Mes. Në Spille. Po ne banojmë në Durrës, në lagjen 3. Keni jetuar jetë mot në Durrës? Po, kemi pak vite, kemi shumë se vitet 80. Atëre që unë që ndihmoj pak, do t'ju jap një element të vogël, ndoshta kuptoni se kush ju ka ftuar. Mos është Petriti. Mos është Petriti. Ose Albisa. Me Anitën. Mos jam në kamerë. Kush mund t'jetë? Këtë këngën ma këndon shpesh vajza vogël. Anita. Po kush e ka mësuar këngën? Edhe e ka qenë, unë e kam mësuar, po se nuk e kam iden. Se ke iden se kush mund t'jetë? Pa ta shikojmë pak se kush mund t'jetë. Kush? Këtu përpara. Çdo ditë do t'hirë një shtat, si një zgalem mbi tokë. Anita. Çka ke fluturuar? Anita. Çka ke fluturuar? Nuk e di. Po. Kanë fluturuar me krahët e tyre, me gjithë dashurinë që të vinin këtu për ju. Ne ditim që Albisa është Spanjë. Anita ka frikë me avion. Prandaj ju thatë me çfarë ka fluturuar. Nuk e besoj. Për ju të dy, ato do bënin gjithçka. Dhe